Këto masakrat një mbasishme, para se pupese për pjekjeve mbi njërzore të jashtarëve për rezistencë, në prapavi e kishin spastrimin etnik. Para 20 vitesh, në poklek dhe 14 vjetër, forcat serbe, vranë dhe dëzin femin, gra e pleqë. Këtë ditë, ne kur nuk do të harrojmë, nga se këtu jepej dëshmia, se si erdi fundi okupatorit, sepse ashtu si që kishtë të ardhur, do të ikte për gjithmonë tërpruar. Si që kujtohet, pas lirimit vendit, zbashku me Bardhen Mahmutin, kemi sjellë në poklek, për vizit për herë të parë, ish administratori në Kosovës, Bernard Kushner, i cili pa me sy e preku me dorë dëshmit e masakrës poklekut. Për herë të parë, për mes media ndërkombëtare, a dit mori vesh bota për të merin që kanë gjanë poklek për krimet që deri atëherë ndërkombëtarët vetë mund të supozonin. Ne kur nuk do të harroshim kundër qytetarëve të pambrojtur, akmershim kundër qytetarëve të pambrojtur edhe nëse do të dështonim në vijat e frontit. Në mesin e të karbonarizuarve, ishte edhe personaliteti shkëlqyer, ishte shkrimtari ynë, plot dashuri për jetë dhe fëmijë. I meri, me 4 bi, gruan dhe nënën. Vetëm gjatë muajt prill 1998 dhe 99, komunën tonë kanë rënë heroikisht 74 dëshmorë, ndërsa vetëm prillin e 99-tës, janë vrarë, dukur, djegur dhe karbonizuar 411 viktimat luftës. Pra ndaj, ne kur nuk do të harrojmë këtë sakrificë të qytetarëve tonë që nuk ju nënshtruan okupatorit. Sot e çdo ditë, ne kryjmë edhe detyrime themelore ndaj dëshmorëve tonë, ndërtimit dhe fuqizimin e shtetit dhe kombit tonë. Ne nuk harrojmë as gjyqi për kriminelet që e planifikuan dhe ekzekutuan këtë masakër, nuk u zan të harroj. Lavdi dëshmorëve dhe të martirëve të Poklekut dhe Qikatove së vjetër, lavdi ushtrisë lirimtare. Faleminderit. Ju faleminderit, zoti Ladrovci. Ftojmë profesorin Nurit Begjeti që ta paraqes fjalën tematike në këtë akademi. Të nderuar familjar të martirëve, të nderuar veteran dhe drejtues të ish-ushtrisë shëmtare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore, të presidencës, ministra, zëvendësministra, deputet të parlamentit të Kosovës, sidomos që të rajonit të Drinicës, i nderuar kryetari i komunës së Drenasit, zoti Ladrovci, i komunës së Preshevës, zoti Arifi. Jam i nderuar që t'ju drejtohem me një fjalë rasti në këtë 20 vjetor të martirizimit të familjarëve tuaj. Respektin dhe mallin për të cilët sot jemi mbledhur për të nderuar dhe kujtuar. Historia e Kosovës ka kaluar për shumë faza dhe si cila prej tyre ka pasur betejat, herojnë dhe martirët e vetë. Nëse fazat e historisë Kosovës në për të cilët ka rrëktuar Kosova kanë qenë të ndryshme me njëra tjetërën, një gjë ato kanë pasur të përbashkët, shenjtërinë e luftës për liri. Lufta për liri, në të gjithë dimensionet e saj, përfshirë sakrificën dhe martirizimin, nuk ka shembull më të afërt se sa historia jonë më e re në kujtim të së cilës ne sot jemi mbledhur këtu së bashku. Shumë të nderuara familje Muçolli, Tahiri, Thaci, Berisha, Hasi, Osmani, Hasani, të nderuar familje Elshani, familje Musliu, Raci, Maloku, Hyseni, Garaj, familje Spahiu, Caraku, Hoxha dhe të mbjetuar Kluna. E gjithë Kosova, por veçmas, Drenica juaj, ka qenë qendra e rezistencës nda gjdo pushtuesi. Ka qenë qendër e rezistencës armatosur në rafshin ushtarak dhe qendër e mobilizimit civil e intelektual.
ishte drenica juaj ku frëmsua dhe u përhap gjithandej ideja e lirisë. Mbi të gjitha, drenica ka qenë epiqendër e sakrificës gjatë gjithë shekullit 20. Shekull i mbushur me ngjarje dhe lavdi të bujshme. Të nderuar të pranishëm. Pavarësisht se kujtesën e kemi shumë të freskët, në këta 20 vite pas luftës kanë kaluar shumë shpejt dhe ne që kemi mbjetuar, kemi përjetuar ndryshime të mëdha dhe të thella. Sot kanë ndryshuar edhe problemet me të cilat ne përballemi. Por, nuk duhet haruar që 20 vjetë më përpara, ne të gjithë shqiptarët përballeshim me një problem unik, me regjimin shtypës të Serbisë, të cilit të gjithë së bashku, si një trup i vetëm, bura e gra, të rinj e pleq, ja e dham zgjedhjen përfundimtare. Nuk ka qenë e lehtë të mendosh ushtrinë dhe policinë e Serbisë e të ngryhish kundër tyre. Por ne, së bashku, e bëm, dhe ki duhet të jetë rëfimi ynë, plot vuajtje dhe krenari. Të ndëruar zonja dhe zotri. Po Kleku, ashtu si edhe Prekazi, Krusha, Izbica, Reçaku, Morina, e shumë treva tjera, nuk janë thjesht emërtime të vëndeve, por janë emra të ndritura të historisë sonë më të re, janë vënde peligrinajji. Me përullje të thellë, kujtojmë dëshmorët dhe martirët e Poklekut, që liris i dhanë më tërshtrenjtën që mund të jepet, ajo është jeta e tyre. Të dashur familjarë, bashkëvëtetarë dhe të afërm të këtyre emrave që kujtojmë. Pavarësisht se njerëzit tuaj të dashur që sot po i kujtojmë, nuk janë me ne në mesin tuaj dhe dhimbja për ta nuk shërohet lehtë. Duhet ta dini se ata nuk janë vetëm njerëzit tuaj, nuk janë vetëm njerëzit e Drenicës, por të gjithë Kosovës dhe të gjithë kombit shqiptar. Ata nuk janë fizikisht me ne, por me sakrificën e tyre janë më të pranishëm se kur më parë. Janë bazamenti dhe shtrati i lirisë sonë. Falni. Martirët që sot po kujtojmë janë të pranishëm në çdo hap që e bëjmë në Kosovën e lirë dhe të pavarur. Jenë të pranishëm në secilin drejtim jetësor që ne marrim. Sepse, pas sakrificën e tyre, për ne që jetojmë sot, Zotë kishe qenë e mundur të mblidhemi në qendrën Aldeu tonë, në Prishtinën tonë të dashur, e as të shkollohemi, e as të rritimi, as të prosperojmë si komb, kras kombeve të tjera të lira e sovrane. Zotë kishe qenë e mundur të ndërtojmë institucione, as ekonomi, as të jemi në një ambient të lirë e të sigurt. Prandaj, kujtesa për ta nuk është thjesht shënim i një momenti të caktuar të historisë, por është përjetim i përditshëm i saj. Martirët dhe dëshmorët na kanë lënë trashëgim lirinë që ne gëzojmë sot. Në Republikën tonë të re, si abdhe i të gjithë qytetarëve të saj. Detyra e tyre e martirëve ka përfunduar. Detyra jonë ka nisur dhe është shumë e gjatë. Në shembujt e tyre duhet të gjejmë forcë dhe krenari për të materializuar shtetin tonë të lirë e të zhvilluar, që i përgjigjet çdo individi, çdo qytetari, dhe që i përgjigjet sigurisë të popullit tonë, si dhe ta ardhmës së fëmijëve tanë. Qoftë për jetë lavdi dëshmorëve të ushtrisë të Kosovës, lavdi veçanërisht martirëve që sot po respektojnë. Ju faleminderit për vëmendjen.
Faleminderit zoti Begjeti. Në vijim ftojmë zotë Rysni Gucati që në emër të shoqatave të dalura nga lufta të mbaj një fjalë përshëndetëse. Të nderuar veteran i invalidit të ushtrisë në Kosovë. Të nderuar pranishëm, të nderuar kryetar komunës Drenosit, presheves, të nderuar deputet, ministra dhe gjithë ju. 17 prilli më shumë në shumicën e njerëzve të globit është një ditë e zakonshme, por jo edhe për banorët e fshatit Poklek, jo edhe për banorët e rajonit të Drenicës, dhe në fund jo edhe për gjithë popullin shqiptar. Ngjarja e madhe gjithmonë nxjerrin në kalendarin ditët e datat që i bëjnë ato të veçanta. Sot ajo që e veçantë këtë ditë është një flijim, një sakrificë, është heroizmi dhe trimëria kombëtare në rrugën e shenjtë për shërimin e trojëve tona nga pushtuesi sërb. Rruga e luftës, rruga e lirisë, fjalët janë të pakta dhe nuk mund të përshkruajnë tërë këtë lavdi, sakrificë dhe heroizëm dhe vepër dhe akt sublim i tyre. I dha nder kombit dhe adhëvit, të nderuar familjarët e dëshmorëve dhe martirëve. Të jeni krenar për bijet dhe bijat e juaj që i rritet, i edukuat dhe i afatet adhëvit. Ju nderuat veten dhe kombin shqiptar, lavdit martirëve të kombit. Ju faleminderit zoti Kucati, në emër të familjeve ftojmë zotri Skënder Muçollit, ju drejtohet me një fjalë rasti. Të nderuar të pranishëm, me lejoni që në emër të familjarëve të të rënëve në fshatin Poklek, të ju falenderoj për një pjesëmarrje masive në këtë përvjetor, të nderimit të rënëve në fshatin Poklek, në këtë akademi të organizuar në patronatin e presidentit të Republikës së Kosovës. Fshati Poklek, si shumë fshatra dhe vendbanime tjera anëmban Kosovës, gjatë periudhës së luftës, ishte cak i shumë sulmeve të forcave policore, ushtarake dhe paramilitare serbe. Forcat ushtarake, paramilitare serbe, në fshatin Poklek, kryen krim dhe gjenocid, i cili është shumë lehtë i dëshmueshëm, duke pas parasysh se në këtë krim u vranë civil të pafajshëm dhe të paarmatosur. Të gjitha këto, duke i përmend, si që i përmendën në falësit para prak, civil të paarmatosur nga foshnjë 6 muajshë, si që ishte rasti me foshnjë në lirije, e cila fatkecish nuk arriti të agëzajas një dit lirije, e deri tek pleqt të shtyrë në mosh, e të cilët ishin fizikisht dhe të palevezshëm, të gjitha këto janë të argumentuara, janë të dëshmuara me dëshmi të mjaftueshme që në rrethana normale ndoshta ishte dasht të dënohen individet duke u nis nga autorët e krimit, urdhërdhënësit, po duke mos përjashtuar në asnjë rrethon edhe shtetin serb, duke pas parasysh se të gjitha këto krime dhe masakra janë të dizajnuara dhe të ideuara nga shteti serb. Të nderuar të pranishëm, me lejoni ju lutëm që nga këto të ju bëjë thirrje të gjitha institucioneve, apo qoftë edhe individve, në duart e të cilve varet kjo puna e gjykimit të drejtë, që të ndërmarin veprime, karshi obligimeve ligjore dhe morale, që të mbledhin fakte, të cilat veç dita ditës janë duke u zhdukur, të mbledhin fakte, të trajtojnë në mënyrë profesionale dhe institucionale dhe si të tilla në një moment kur presim që të krijohet ndonjë trup gjykues apo ndonjë gjykat apo kushdo qoftë ajo që të gjykojë këtu krime drejt, të kemi çfarë të paraqesim para këtij trupi duke e mundësuar dhënien e fajtorëve para drejtësisë dhe marrjen e dënimit të merituar. Ne si familjarë mendojmë se pa ndëshku autorët e këtyre krimeve, të rënët nuk ndihen të qetë. Duke mos përjashtuar edhe ne familjarët, sepse ne si familjarë e kemi në masakrën e Poklekut, për cilën sot jemi duke e përkujtu,
prezent kanë qenë 58 civil të pa armatosur. Nga 58 civil të pa armatosur, 53 kanë rënë martirë, ndërsa 5 kanë mbijetuar. Dëshmia e këtyre të mbijetuarve, si çfarë kanë parë dhe kanë dëgjuar, është kja. Kanë ardhë disa individ të cilët kanë folë serbisht. Prapë atyre kanë qëndru forca policore dhe ushtarake serbe, kanë folë serbisht edhe kanë fillu e kanë bo krimin. Do me thotë vetëm në dëshmi, ne si familjar e kemi se ekzistojnë serbë, jemi të sigurë se serbë, të cilët kanë folë serbisht. Pra ndaj, jeta jonë gjdo ditë ka fillu e porëndohet duke pas parasysh se ne kemi institucionet cilat kanë të punësumë punëtorë të gjitha nacionalitetet. Edhe në rrugë, nëse mund rrugë ndalë një polisi nacionalitetit serbë, edhe fillan të me identifikaj, sigurisht ndoshta në gjuhën e ti, mendja, ideja e parë që më vjen kokë, mos është kënë njani për aty në kriminelve. Një gjedhë e ngjashme më ndodhi javën në kalume, me njerën nga deputetit që anë është praneshme, që ka mjë të regu sinqerisht të ndjeva keqë, duke pas parasysh se dikush ofër tavolinës tonë bisedon të ngjuhën serbe. Dhe unë isha duke i thënë të ndëruare se ndoshta njërin nga ta mund me qenë kryërsi i krimit, duke pas parasysh se ne pinjojmë serbet që dalin strukturat më të larta të shtetit edhe mundohen të justifikojnë krimet e tyre që i kanë kryer. Do me thonë moralit të ta nuk po ekzistoj ka. Edhe duke pas parasysh se nuk kanë moral, ndoshta edhe këtë tipi i cili është ula afër nesh mund të jetë njërin nga kriminele. Deri sa na ishin dy bisedu, aje përshëndetit deputetën edhe aje një afke dhe ishë shumë e sigur që kjo nuk mund të jetë, por kjo është gjendja jonë. Pra ndaj me lejani ju lutëm që ti identifikani të kemi një individ të caktum që e dim që ajna e ka vokrimin edhe mos të ngarkojmë vetin me urejtjen ndaj një popullit tërë. Sepse jemi shumë vedishëm se nuk mundet një popullit tërë me qenë kriminel, por na u është imponuar që të trajtojmë si të tillë një popull, sepse e dim se veç dikush nga populli i tyre e ka bërë. Faleminderit për pjesëmarrje. Zonja dhe zotrin, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në këtë akademi. Qofti përjetëshëm, kujtimi për dëshmorët dhe martirët e lirisë, lavdije përjetëshme, ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ju faleminderit.